Po ti mundesh edhe fund marsit me dhonë anulim sigurimit bazë, kur mundesh ti me anulu sigurimin bazë? Sigurimin bazë mundesh ti me anulu deri ditën e fundit mujt nëntorit të sigurimi. Për çdo njeri që ka i ka përmi 18 vjet, do të çdo herë për vetë vetën me shkru, edhe me nënshkru që don me dhonë anulim për sigurimin bazë e don me ndru të sigurimi tjetër. Aty të keni parasysh qoftë se keni borxhe të sigurimi, nuk mundi me ndru sigurimin. Do me thonë, apet për vitin tjetër jeni të njëjti sigurim i sigurum. Po ti mundesh edhe fund marsit me dhonë anulim sigurimit bazë, veç qoftë se ki ti modelin standarte me franshizën 300 frank, që atëherë mundesh edhe ditën e fundit të marsit me dhonë anulim edhe je tani pi parit korrik i sigurum të sigurimi tjetër.